Në këtë shpi kum ardhë nuse, kum ardhë me kriju familje. Nuk kum ardhë me nejtë skllave. Me kriju familje. Po me kon moj. Rinori nuk po don. Mos më rrej. A e di çka je tu fol? E di shumë mirë çka po foli. Rinori me Venerën për çdo ditë po takohen. Mos e përmen emrin e saj edhe njëherë në shpi teme. Shpi teme, thot. E kur t'u bo moj shpia jote ty? Veç je tu më provoku. Nuk je tu më kallzu. Nuk jam tu të provoku. Po të kallzojnë faktet. Te kjo kojshikja Mirja, aty po takohen me Venerën. Te Mirja. A përnime po do me shku, a? Po, përnime po do me shku. Nalu moj, ku po shkon kështu si e trent? Mos më nal, boll ma! Nalu se të bërtet Rinori me shku kështu. Kejt kam i kall, e për budallë s'keni me marrë. O, jam tu shku sot fyt kam ja shti asajna. Edhe t'i kallzoj se qysh është me shti burin tem në takime aty me ish grun e vet.